Ish Ministri Transporteve në Kosovë, Fatmir Limaj, do të qëndroj edhe 60 dit në arest shtëpjak. Lajmin për vazhdimin e masës të arestit e konfirmoj për mediat në Prishtin, avokati ti ta hirrecaj, a i tha se nuk ka bazë ligjore për vazhdimin e masës të arestit dhe për këtë ka dërguar ankes në gjukatën e lartë. Ta shmë prez vendimin e gjukatës e lartë sepse vazhdimi masës arestit të arestit shtëpjak nuk ka bazë ligjore, tha avokati Fatmir Limaj. Dhe i deputetit dhe nëndë personave të tjere, Uleksi ka ngritur një akt akuz që i ngarkon ata për krime lufte kunder populatës civile dhe robërve të luftës në fshatin Kleçk, se anca gjyësore për rastin Kleçka pritë të filoj me një mëdhjet nëntorë.